Lajmi i bujshëm i arrestimit të Nivit Enverhoxhës si trafikant droge pas habis së parë sjell vetvetiu një moment reflektimi. Për te fakti se si një pinjoll i shquar i familjes Hoxha që qeverisi për gjysmë shekulli Shqipërinë u ka tandis në një trafikant droge, një tjetër pyetje lind. Ermal Ilir Hoxha u arrestua tani në kohën që shteti drejtohet nga një kryeministër i Partisë Socialiste, pas ardhës së Partisë së Punës të gjyshit të tij. Duke parë provat e parë që mbrin nga organet dëtimore dhe sasia kolosale e drogës së kapur, duke qartë se Ermal Hoxha nuk do ta ketë filluar djeg të punë. Pjesëmarrja në një strukturë kriminale që trafikon sasira kaq të mëdha droge do një farë zbori disa vjeçar në këtë zanat. Atëherë nipi i Enverit, por edhe nipi i Ramizit, e ëma është mbesë Ramiz Alis, si ka mundësi që u arrestua në epokën Rama dhe jo në atë Berisha. 8 vite të gjata qeverisi Sali Berisha, kundështari i flakt i pasardhësve të bllokmenëve dhe Ermal Hoxhës nuk i hyn gjëm në këmbë dhe arrestohet pikërisht nga ai që është cilësuar për ish kryeministrit si përfaqësuesi i bllokmenëve. Edi Rama dinë mbrëmje përgëzoi policinë për arrestimin e trafikantëve, ndërsa Berisha heshti. Normalisht që nuk ka se si të flas kaq shpejt. I duhet pak kohë për të përpunuar versionin e tij. Nipi i Spiro Kolekës arrestoi nipin e Enverit, fabula e vjetër Ra, na duhet një herë.